disa fjalë rreth tive primit të dakut. Eugen, mi mbrëma dhe faleminderit shumë për vullnetin për të inkuadruar në emision. Mi mbrëma për gjithë, përshëndetje. Si eshe, fillimisht po të pyes, si eshe ti këtë veprim të Milin Dakut dhe e kam po një status që një këshill për mua cilën e ke shpërndar ti duke ma bërë tak, si që thuhet në përrite sociale. Po për shkak se po mendoj që na shumë si gazetar për shkakun përgjithësi tash marr shumë pimor me çdo veprim që bën i lejtar, ndoshta edhe te shtëpia ose dikon, me njerë postoi na, edhe çaj postim na shta pendikon kesh, për shkakun si çaj video që ka dalë Merlindi duke po duke i thy ose duke e knosh zemrën, më thon shkurt. U porhap shumë e madhe, nëse nuk e kishmi porhap trash gjatë kohës që është, besoj mas e ti shkry domthon euro 2024 atë kishim shumë të postuar pa pikë problemi. Mo tash mendoj që edhe më krenu ja me të pas euro 2024 apo? Po, për shkak se tash besoj që kena shumë me puni çon në minus për vetë, për shkak se tash nëse suspendojmë Lindokun, pedina tash qysh. Po, nisëm mos më pak. Po, vetëm atë mediat fshinje besoj që nuk do të rënin duar kryesh ata, do ta postonin këtë video pa tjetër në për rrjetet sociale, në për vefaqet e tyre, si që ka zënë balinat kryesore më herët ditëve të kaluar, edhe zyrtare Federatës Futbollit, edhe gazetore Alen Sadiku, edhe në këtë rast Milin Daku. Po, mamo, ishmujt, nëse na nuk e kishmi postu shumë, ose nëse na i kishmi mojt në shëft me fanë pak, atër besoj që nuk ish mujt bashkë që ka shumë e bubon për një kohë shumë shpejt. Për shkak si pje që ta është hanën, e kalojnë me spanin edhe nuk besoj që kish mujt me morë veprime për 3-4 ditë. Për shkak se dje si u postu video, kam vazhdu e media tona ma, unë për shkak edhe i frendele shumë disa portale që mu kam përgjith thirje, se i kum shkru shumica portale edhe disa show gazetar që i kam kani mu, i kum shkru e për mi fshi postimet. Po për shkak se ishbo bom e madh, i kam fshi për i kam marë, se u mënu me fshi për shkak me zhdu për qitë kohë. Eugen, pra po thu që me një farë forme, Milindi e ka bo gjestin të mendu që nuk kam u kap në kamerë kërkona? Ati, jo, ati shka është jam. Që, po, a ju donë, ishala në ashta së më kanë kap kamerë ose me fshi videot? Jo, e nuk diskuton. Po, na shqiptarët jena pak e ofkorekt me një farë mnyre. Na, do mund diko me për masës. Edhe në atë rast, përshamu Lindi, na vete ponë, kër doko do mund e thëjke qatë fjallë, e thëjke me shumë bindje, me shumë zemër, do mund nuk është që i veke u marë ose diçka mos vjojë që e këmohë e plotë zemër. Po, do mund tonë, s'ka qeni rëmbynë prej emocioneve ose i vutunë ose diçka? Unë si e kumë po videon, më njerë e kumë postu. Se zemra mu klaqa, vete kore lita, po tani, kure nolën një... Do më thonë t'i kohë i pari që ja ke njësë me shpërndo video. Po e ti paske, a? Po i pari jo e kërë shpërndo me njerë, tani ku miku shu faqë më fshije se... Tani ka marrë UEFA. Tani ka në me që më du të mendo. Tani UEFA ta ka këshirë profilin edhe ta ka marrë. Ishtë ola, jo me sesion, ashtë ta ku me ditë. Blendi, Eugen, do nështu t'i shka? Eugen, na tash morëm informacione se ti e shok i ngushtë me Mirlindin edhe besoj që ki kontakte ditore. Për dyshe është vllaje dhe sënë qikut, kapitinit të gjilonit. Po, mirë shumë. Vetëm se unë nuk mendoj për me zhvesh nga ky kontekst, nuk mendoj se UEFA referohet në videot cilat postohen në rrjetet sociale nga Kosovarët apo nga portalet e Kosovës, kështu që duhet me pas kujdes vetëm se nëse me aq afërsi sa aki me i përqu mesazh që domthonë gjërat e tilla, veprimet e tilla të pamotura mund me pas ndikim të keq në rrjedhën e karrierës tij, për shkak se e dim se është një djalë me potencial të jashtëzakonshëm edhe ka dalë prej këtij lloji që nëse mundemi me thonë. Kështu që ajo çka i kisha dëshiruar Mirlindit edhe gjithë atyre është që këtë pjesën politike pak ta lënë anash për shkak se janë thirrur për diçka tjetër, dhe këto mesazhe mundësisht të kursehen për shkak se pastaj volumi edhe trendi është në rritje për shkak se i gjithë fokusi është te ky zhvillim i këtij kampionati. Kështu që duhet ndoshta edhe ti të ndihmosh në këtë aspekt edhe domthonë të lobosh që ai të jetë më i kursyer në aspektin emocional, për shkak se e dim se
historikisht kemi probleme me ta që ndoshta nuk kanë janë pasgjithshme, mirë po nuk është mirëlindja i akteri i cili duhet me ndërmarr këto hapa. Eugen, a i kishtë krujt ti mirëlindit? Po, kem fol mirëlindit ma se u bua jo... E që atë ka thonë a i? Atë vitet... Se i ki postu, a? E mos, jo, s'u ka, jo, mus, ta on funa, po veç që ju kone emocionalisht edhe një shkyta thash, vloj thash, mus je gut para vil, thash, mus të ndikon kesh, po shkak atyve... Atë staty... Hej, Eugen! Eugen, a staty mos të gutë edhe ti pak që e qitë shkaj? Jo, nuk është, jo, se momenti kër e ka puaj, do më nashta, dhe një kipatur, dhe nora, se co kry ora, nora 6 nuk krym do gotë loja, në 5 e gjys, deri në 7:48 ajo kon ndikim aty nuk ka kujtaj me ditë çka ka mujt me bëu çka ka bëu gabim diçka vetë nuk kon këtë në rregull se ju kon të festu për shkak se nxorën i barazë minuta dhe fundit është dëgjoj këto për shembull tash këto gjëra në eufori për shembull natë nxehtë kushtimisht me thon dalin të mira po të nesrit masi të ftofën koka, masi të ndonën emocionet, edhe të një maznej, maznej. Këto barazohen ma të shpjen që thot me ta qitë komen në salon të rëzosh në bërë, për që ata shqyë e njën ma vonë krismën. E u gjerë, kjo është, kjo video ka dollë prej nëjtë telefonit në stadion aty. Po, unë për këtonit të... Edhe ka morë, qyshke... Index, është një logo e një portolit. Pej cindra telefonat, se aty telefonat punojnë mirë po, na e kemi hollin, na e kemi hollin, qysh me shpëtu tash mirëlindin, se... A mundesh na e pak video në publiku, va ndryshe. Diçka për ju të regoj, besoni që unë e vetë pëndi që mirëlindru ka mu... suspendu për këtë gjestesh. Zdiri, e kom qitë ngjirë. Shumë. Edhe i shola nuk e suspenduj se shumë keqë. Te i shola nuk duhet një fëtiju. Na të gjithë për që ato jemi, se funit, gjestin që e ka bëjmë na të gjithë. Se na e di me ko kemi puna, ma po duhet me u përmbojt. Me u përmbojt se ta është pohinë në loj edhe sen e tjera. Për shambull e përmendi Loriku nën kryetari UEFA-s është kryetari Federatës Shqipnisë. Po, Armando Duka. Duhet e vaj, me dollë me tregu qka është aty, me i paraprin disa gjanave. Ma mirë më stakish marrë Alto Balantin heq. A kemi Eugenin, Eugen, apo në të gjënë? Po, jam ty dhe gjuhë, po në tërë kanë, si po përshurin, shëvra po vatit. A qënë ka të nga për cilë, qënë ka të nga për cilë një numër i madhe, Eugen, se pashtë i bësh po të thirën. Po, të nëkesh logje, të pikove dhe i dhash këshirën e thash këshirën. Edhe atje logje jote është kogja. Kogja jem ka lavlak, mo për t'lu Shqipnia, këtu blokohet kej. Po veç për shambull tash një edhe diqka të është ta me shtu, okay. Për shambull pse se ata lejtor të atyve koflargit, se e t'jo pingohës në diqka festime t'i kanë kejt kështu. Jo, mëse po t'i atë simbol, mëse po bësh virali dhe t'i me atë simbol. Mëse jo, bësh... Jo, mëse më njofir, shumë, që edhe një shkrim për mas në majit, besoj... Okej. Okay. United States of Albania. Do me honë shtetet dhe bashkurat të... Shqipërisë. Po. Po përkthej. Falim dhejtës qëve dhe... A jena live? Jo. Jo, këtë qështje nuk po e bajnë. Jo, e gëmë. Dë regull, të bëjnë dhe që a jena live e dira ta. Të falja e disonit e u gëmë. E u gëmë falim dhejtë qëmë. Se kanë ditë që është i gavronit a djollë me nëshin që i Prishtinës. Jo, së është i Gavroni. Jo. Së është e është... Qenarqeshme. Qenarqeshme. Qenarqeshme edhe Gavroni janë opozit. Se kanë menu që është i Prishtinës kur ka ardhën Gjilan. Jo, t'i shkohen, i Gavroni shdojnë më ndryshë, i shkohen më i kulturumë, i Qenarqeshës shpërthajnë. A, gëna, o që është... Nga të tako për njërë të alparlantin... U kry punë. Ti, për qëndes, ka lëni sa më mirë. Një mësashtë fundit, i kshavo vetë Mirlin Dokot, vazhdo me qitë ndjenja, me qitë energi, me qitë dashuri për vendin, se që shka ka njëri mirë në kumë kur. Edhe besoj që kam i dollë keqë këto gjithë që e ka bu. Veç letë vazhdojnë se nësë i popull jemi euforik edhe njemi nga pëlqen këta lejtartë, që lujnë në ashkur, lujnë në zemër, lujnë të luftu. I në arrejnë që ashtëm.
Okej, çfarë do të thotë tash? Do të ndodhë vetë vazhdo çuçi, veç dy herë më fort. Çfarë do të thotë tash po të them unë se jemi live? Servi. Okej, okej, faleminderit shumë, shumë faleminderit. Faleminderit mirë, përshëndes. Faleminderit shumë për këtë inkuadrim. Po shihen në fakt ishte nevojshme një inkuadrim i Eugenit pasi